Edhe një herë me saktëmuar i përshëndesim të gjithë nga zemra, shpresoj që po kaloni bukur në këndasëm të mrekullueshme. Derisa të vinë ralla e shoqërisë së Donaldit. Unë kanë ardhur shumë kërkesa, faktikisht në Messenger, shumë shokë të Donaldit. E urojnë Donaldit në rastin e martesës, dhe unë nuk po i them emra Donaldit, njëna është Dilla Lufe, Dilla Martuze. Unë ka këtu në i mansori herë, se këna me këtu do kam për mansor. Ka në i mansor, këta, më s'ka. Bravo. Po ta mërë dreqi dore. Shkoj me kange në djemë të mansistëme, dhe frikë për jetë pulani i hote. Hajde! Yeah.
Thank you.
Zotelio Zhuri, duhet ullë për këta burra. A dhe shoshnia, emër për emër në dohet zemër, shumë thotë dada e marësisë ma dhe vita kënora, e përshëndesin dhe mërë preshin në rasin e martesës, edhe në rasin e ditminis njanin, i rrëjnë dhe shimpendera, përshëndesin familjen preshin, edhe special për babën, shumë preshin, ti të rashikohet djani, jetë gjatë të lukën bashkotore. O shimë të e shumë, rinë shatë të shumë të Yeah.
Ik kom zo niet.